E mos e të proni me fjalë. Sigurisht, mbjen me pa shpeshherë në katedrale ato nanat e cilat ulen aty për balë që të nushmit sakrament dhe nuk flasin. Thjesht fërkojnë sy, thjesht bashkojnë durt, thjesht e kanë mendën e zemrën, e sytë të tyne të ngulun të Krishti, aty, në thellësi, sepse ai Krishti në kam sumi ju drejtu atit, ai Krishti në kam sumi folë zemrës e atit, e ai pa tjetër në banë me kuptu se jena bi, e të kenë se jena bi, pa tjetër që e vërteta jonë që ndronë ma thellë se gjithë gjatë tjetër, e pa tjetër që fjallë tona, nuk kanë fort vlerë, por prania jonë, ashtë ajo e cila në mënyrë konkrete në banë me kuptu se i përkasim atit. Pra ndajnë kjo se do në me u lutë, të lutë në me zemër. Jo me shumë fjallë, me e të pru, sepse kërë jena për balatit, mjafton vetëm ajo prani. I din, le t'ja thojmë, por t'ja thojmë me gjuhën e zemër, se atë e kupton Zoti me të vërtet.